Falënderimet e panumërta i qofshin Allahut Xhelishanuhu për gjithçka që ka krijuar për njeriu, për gjitha begatit, për gjitha mirësit, për të gjitha mundësit që na ka dhënë, për mbi të gjitha për besimin, për dhuratën më të madhe që mund t'i bëhet njerëzimit, njeriu, ai është besimi. Sepse nëpërmjet besimit neve njohim krijuesin ton, njohim Allahun ton, njohim Zotin ton, i japim kuptim jetesës në kësaj botë. E dim shumë mirë që jemi njerëz gjinohçar. Por ne i kemi besu Allahu Xhelashanehu dhe adhurimet mund t'i kemi të pakta, por ama i kemi dhënë besën Zotit ton për të bërë njerëz të mirë, për të bërë besimtar të mirë. I kemi dhënë besën Allahu Xhelashanehu ta duam atë dhe të dërguarin e tij. Në ajetin që citohet më sipër, Allahu Xhelashanehu urdhëron e thotë: "Më përmendni mua që t'ju përmend juve. Më falenderoni dhe mos u bëni mosmirnjohës." Pra Allahu Xhelashanehu kërkon prej nesh që ta përmendim atë ditë natë. Sepse qëllimi i parë dhe i fundit i njeriu është pikërisht adhurimi. Jo më kot, vetë Allahu Xhelashanehu thotë në Kur'an: "O ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Gjindët dhe njerëzit i kam krijuar që të më adhurojnë mua. Sado objektiva të kemi në këtë botë, qofshin këto afat shkurtra, afat mesme apo afat gjatë, gjithnjë na shoqëron pjesa më e rëndësishme e ardhjes tonë në këtë botë, që është ta njohim krijuesin ton dhe ta adhurojmë atë. Kur themi ta adhurojmë krijuesin ton, ta adhurojmë atë me namaz, ta adhurojmë atë duke agjëruar muajin e Ramazanit, për atë që ka mundësi duke dhënë zekat apo duke shkuar në haxh. Madje adhurimi ka edhe konceptin më të gjerë. Përveç marrëdhënies me Zotin, është edhe në marrëdhënie me njerëzit. Sepse nëse neve në marrëdhënie me njerëzit punojmë, i ndërtojmë në bazë të urdhrave që jep Zoti në Kur'an dhe porosive të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kjo do të thotë që neve gjatë gjithë jetës sonë shpërblehemi. Kjo do të thotë një adhurim. Kur ne lexojmë Kur'an, kur ne shmangemi nga harami vetëm për hir të krijuesit, kur neve me moralin ton të bukur nëpërmjet porosive të profetit ton sallallahu alaihi wasallam mundohemi ta zbukurojmë atë, kjo do thotë që neve jemi duke kryer një adhurim dhe Allahu xhaleshanehu shpërblimin e këtyre punëve do të na japë shumë fish në botën tjetër. Kur thotë Allahu xhaleshanehu thotë lutmuni, përmendni mua që unë t'ju përmend juve. Ku do ta përmendi Allahu xhaleshanehu? Në vështirësitë që kemi. Ne do t'i lutemi Allahu xhaleshanehu kur jemi mirë, që dha Allahu xhaleshanehu na kujtoj kur ne jemi në vështirësi, kur ne jemi keq, kur kemi nevojën shumë të Zotit ton, krijuesit ton. Pastaj në ajetin vijues Allahu xhaleshanehu thotë: "Wa shkuru li wa la takfurun." Më falenderoni mua dhe mos u bëni mosmirnjohës. Po çdo që njerëzit falenderojnë pak, sepse vetë Zoti na e bën të ditur dhe në Kur'an. Wa qalilun min ibadihi shukur, thot Zoti në Kur'an. Dhe robët e mi thot falenderojnë pak. Sepse Zoti prej nesh kërkon një falënderim më të gjerë. Jo më kot. Surën Fatiha që neve e këndojmë 40 herë në ditë. Po, Surën Fatiha, po të mbledhim farzët, po të mbledhim sunetet bashkë, Surën Fatiha ne e këndojmë 40 herë në ditë. Pra Zoti kërkon prej nesh që këtë sure ta këndojmë 40 herë në ditë. Po le të shikojmë me kujdes ajetet e kësaj sureje. Ajeti i parë si fillon? Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Direkt me falënderim. Surja më e rëndësishme në Kur'an, hapja, fillim fare Kur'ani kur hapet, Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Falënderimi i takon Allahut, Zotit të botëve. Pra, 40 herë në ditë kërkon Zotit ta themi ne këtë falënderim. Po të shikojmë edhe ajetet e tjera më poshtë, janë shumë domethënëse. I dina siratal mustaqim, o Zot na udhëzon në rrugën e drejtë. 40 herë në ditë kërkon Zoti për nesh ta themi këtë ajet. Tashin një pyetje.
Po pse kërkon Zoti 40 herë në ditë themin e ihdina siratal mustaqim, o Zot na udhëzon në rrugën e drejtë. Kur Zoti na ka udhëzuar sepse ne po falim namaz, kjo do të thotë se sa të rrezikuar jemi ne përballë sfidave, përballë provave të ndryshme, përballë problematikave dhe kurseve të shejtanit. Prandaj Allahu xhaleshanehu kërkon që ne ta themi dhe t'i lutemi dhe të përgjëromi atij. Profeti ynë sallallahu alaihi wasallam në një hadith shumë domethënës thotë kështu: e çuditshme çështja e besimtarit. Kur ato e gjen një gjë e mirë, ai falenderon Allahun xhaleshanehu dhe për këtë ai merr sevap. Por edhe kur e gjen një gjë e keqe, ai bën durim. Përsëri për këtë ai merr sevap. Pra, një besimtar i cili në bazë të porosisë së profetit tonë alayhis salam e ndërton jetën e tij gjatë gjithë jetës, në momentin që Zoti jep një gëzim, jep një sukses, jep një mirësi, jep një begati, ai menjëherë e falenderon Zotin, e kujton menjëherë Allahun xhaleshanehu dhe e di shumë mirë që kjo ka ardhur prej Zotit dhe në fillim falenderon Zotin. Sigurisht falenderon edhe të tjerët, të cilët janë bërë sebeb që kjo mirësi e begatit vit e ka i. Në rastin e kundër, kur një besimtar e gjen një gjë e keqe, një gjë jo e mirë, një gjë që e shqetson, që e mundon, që e mërzit, ai më njëherë bërë ndurim. Më njëherë fut në punë mekanizmin e durimit, bën durim për hirë të Allahu Gjeleshanu dhe për këta i fiton sevap. Pra, bën durim, njëse s'ka që të bëjë, po bën durim për hirë të Allahu Gjeleshanu, kjo shumë e rëndësishme. Nuk kanë kohët, nuk e thot fjallën e keqe. Ne dim që kemi shumë njerëz që me njëherë gjën e parë ankohen. Madhe deri aty sa shpirti tyre rebel fillon të kërkon llogaria dhe Zotit. Pse madhe këte, ky ishte njëri i mirë, pse se dhe atit. Pra, do të kemi shumë kujdes të nderuar vëllezër dhe motra, që në gjërat e mira ne asnjëherë mos tarojmë krijuesin ton, por edhe tek e keqja duhet me bër durim. Madje thot profeti ju sallallahu alejhi wasallam, në ditën e gjykimit një thirrës do të ngrihet dhe do të thras. Të ngrihet grupi i falënderuesve. Aty do ngrihet ai grupi që ka falëndëruar Zotin shumë, atyre do t'i jepet një flamurë dhe të shkojnë në xhenet. Sahabët që ishin tek profeti i thotë: "O dërguari i Allahut, po kush janë ta? Kush është ky grup?" Edhe profeti alayhis salam i përgjigjet: "El-ledhina yashkurun Allahe ala kulli halin", dhe një transmetim tjetër: "El-ledhina yashkurun Allahe ala kulli shein". Thot profeti, janë ata të cilët e falenderojnë Allahun në çdo gjendje qofshin. Janë ata që e falenderojnë Allahun për çdo gjë. Kjo është një nivel akoma më i lartë i falënderimit ndaj Allahu xhaleshanu. Në hadithin në fillim të hutbes, profeti ynë alayhis salam thotë: "El mer'u ma'a man ahabba." Robi, njeriu është bashkë me atë që do. Kjo është një sjarrit shumë i madh për besimtarët. Po si është rrjedhja e kësaj fjalie, e kësaj fjale, e kësaj sjarriqi që profeti ynë e tha këtë fjalë? Një herë në kohën e profetit, pra, do të zhvillonte një luftë. Dhe një sahab me emrin Theuban i kërkon leje profetit ton që mos të merrte pjesë në luftë për një arsye të madhe. Dhe profeti i jep leje. Lufta zgjat 3 ditë dhe profeti së bashku me sahabët kthehen. Ishte traditë që sa herë që vinte profeti alayhis salam mbas një ngjarje, mbas një lufte, më njëherë vishin të gjithë delegacionet, domethënë fiset, vishin dhe e takoshin profetin, i jepshin dorët e përqafoni, i pyetshin. Edhe Theubani ashtu bëri, shkoi pran profetit. Mirë po, profeti shikon Theubanin shumë të hequr në fytyrë, të zverdhët, dhe pyet: "Ç'është kjo gjendje kështu, o Theuban?" Dhe Theubani përgjigjet: "O i dërguari i Allahut, një mendim më ka brerë mendjen këto 3 ditë. Prandaj jam kështu." "Po çfarë është ky mendimi?" e pyet profeti alayhis salam. "Po ja thot, 3 ditë unë qëndrova larg teje. 3 ditë unë përmallova jashtëzakonisht për të qenë së bashku me ty. Pastaj fillova të mendoja, po në botën tjetër? Në botën tjetër gjithë profetët do të jenë në një xhenet të lartë,
Të gjithë profetët e Zotit. Kurse unë thot, edhe po shkova në xhenet, nuk do të jem në nivelin e xhenetit të profetëve. Pastaj fillova të mendoja, po kjo do thotë që përjetësisht unë do të qëndroj larg Resulullahut. Dhe ky mendim thot më edhe profeti alayhis salam ku jep një përgjigje, jo vetëm për Thaubanin. Kjo është sjarrih për gjithë umetin musliman, për gjithë ata që ushqejnë këtë ndjenjë, që ushqejnë këtë mendim. Edhe thot profeti alayhis salam, el mer'u me amen e habbeth. Robi, njeriu është bashkë me atë që don. Pra, ne duhet të shikojmë se këtë duam. Do të shikojmë shumë se kush na bën neve të mendojmë më tepër. Kë shikojmë më shumë në ëndër. Gjëra që na mërzisin më tepër dhe gjëra që na gëzojnë më tepër, ne duhet të shikojmë dhe çfarë kemi në mendjen tonë, në imagjinatën tonë. Sepse në atë mënyrë, me ato njerëz do të jemi edhe këtu, edhe në botën e ndërmjetme në varr, por edhe në botën e përtejme. Atëherë nëse është kështu, le të shoqërohemi me njerëz që na nxisin për punë të mira, le të shoqërohemi me njerëz që na gjallërojnë zemrën tonë. Le të shoqërohemi me ta në mënyrë që mos jemi nga skaji negativ, por pozitiv. Sepse kemi njerëz pozitiv, siç janë profetët, siç janë besnikët, siç janë të drejtët, dhe ne gjithmonë në lutjet tona kështu duhet bëjmë dua. Po nga ana tjetër kemi edhe njerëzit gënjeshtar, magjistar, njerëzit hipokrit, njerëzit zullumqar. Prandaj lutim Allahun xhaleshanu që gjithmonë në duat tona të na ringjall me njerëzit e drejtë, me njerëzit e përkushtuar, me njerëzit e devotshëm, me besnikët. Mirë, po në ditët tona ne e dim shumë mirë që kemi njerëz që e duan Zotin, kemi njerëz që e duan profetin ton sallallahu alejhi wasallam. Mirë, po janë dhe gjunoftar. Nuk kemi njerëz gjithmonë me cilësi të mira, sepse askush nuk është perfekt dhe këtë e dim shumë mirë. Nuk është askush pa gjunahe. Gjithkush bën gjunah. Po të ishte ashtu, pra edhe vet kemi shumë hadithe që nuk po i përmendim të gjitha, që profeti alejhi wasallam na e bën të ditur këtë gjë. Çdo biri i Ademit thot është gjinofçar, po gjinofçari më i mirë kush është atë? Ai që bën tobe, që i pendohet Allahut xhaleshanu. Prandaj ne e dim këtë, për shembull, edhe në kohën e profetit ka qenë një person që i quajtur Nuajman. Nuajman, ky njeri e ushtronte, domethënë vazhdonte ta ushtronte pijen alkolike dhe profeti alayhis salam vepronte me atë duke marrë distancën. Një ditë sahabët i thanë atij fjalë të rënda. Nuajmanit, i folën fjalë të rënda dhe më njëherë profeti alayhis salam i qortoi shokët e tij dhe i tha: "Mos e ndihmoni shejtanin kundër vëllait tuaj. Pasha Allahun, ai njeri e do Zotin dhe dërguarin e tij." Pra, të nderuar vëllezër dhe motra, çdo kush nga ne mund të ketë pikat tona të dobta, por një besimtar i mirë, duke i bërë një analist mirë vetes tij, punon vazhdimisht, përpiqet vazhdimisht, por edhe i lutet Allahut vazhdimisht që të bëhet sa më i përkushtuar. I lutet Allahut xhaleshanehu që ta mbrojë nga shejtani dhe nga kurthet e tij në këtë botë. Dhe rruga më e mirë për të shkuar në dashurinë dhe për të fituar kënaqësinë dhe dashurinë Allahut xhaleshanehu është rruga e profetit ton alayhis salam. Dhe Zoti në Kur'an thotë: "Kul in tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." O yaghfir lakum dhunubakum. Thuaj, i thot profeti pra Zotit në Kur'an, thuaj, nëse e doni Allahun, atëherë më ndiqni mua që edhe Allahu t'ju doj dhe t'ju fal gjunahet e juaja. Prandaj, rruga më e mirë për të shkuar dhe për të fituar kënaqësinë e dashurinë e Allahut është rruga e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nëse pretendojmë se e duam krijesën tonë, atëherë ashtu si thamë më sipër, duhet ta përmendim atë vazhdimisht. Njerëzit e mirë, njerëzit e devotshëm, thot Imam Rabbani, përpara se më rënë me fjet, ndarkët, përpara se më rënë me fjet, bëshin një analizë të punëve të tyre se çfarë kishin bërë gjatë ditës. Për ato punë të këqija që ata kishin bërë gjatë ditës, ulnin kokën dhe i pendoshin Zotit xhaleshanu, kërkonin falje nga Zoti. Kurse për ato punë të mira, për ato punë të dobishme që ata kishin bërë gjatë ditës, ata më njëherë falenderojnë Zotin që ju a kishte bërë të mundur që ata t'i kryenin. Pra,
jo me një herë me një egoizëm të papame duke thonë që e bëra unë, e kreva unë, e thura unë, e ndërtova unë, po me një herë, thot ai, kush Allahu Gjeleshanehu, Zotit të sebepe, sigurisht nga njëriu që kërkohet, nga njëriu kërkohet përpjekja, që njëriu të mundohet, të përpjekjet, të marit të gjitha masat e duhura, dhe pastaj bëjt të vekullin. Në më thonë tjali Zotit, tjali Allahu Gjeleshanehu ndorë, atere, është, kjo është të vekulli i duhur, jo një të vekull, që shumë herë kuptohet si kur, neve të rim pa bërë asgjë dhe Zoti e ka ndorë, Zoti na ndriçoft, Zoti e boft mirë dhe ne pa bërë asnjë punë, asnjë gjë, asnjë përpjekje, atë që na vjen për durësh pra me bër, asnjë gjë. Dhe themi që Zoti do ta bëjë për mirë inshallah dhe kaq e mbyllim. Nuk është te vekuli kjo. Kjo është një koncept i gabuar i te vekulit. Te vekuli, koncepti i saj është kur neve marrim masat përpara, pastaj ja lëmë Zotit në dorë. Pra Zoti ka zbrit disa ligje në këtë botë. Ligje që i përkasin jetës kësaj bote, për shembull. Fjala vjen, gjithë ato ligje që Allahu Xhaleshanu i krijoi që në fillim, njerëzit me kohë pastaj me zhvillimin e shkencës, teknikës, teknologjisë, u ndan pastaj kimia, fizika, biologjia, matematika, gjithë ato janë ligje të Allahu Xhaleshanu. Prandaj është e rëndësishme respektimi i ligjeve të Zotit. Pastaj është pjesa e tevekulit kur neve ja lëmë dorë Allahu Xhaleshanu. Një njeri që verdhe ja për ilustrim, një shembull shumë konkret. Në kohën e profetit alayhis salam, një njeri vjen me deve dhe do shkonte në xhami për të fal namazin. Edhe në atë moment po hynte edhe profeti alayhis salam. Dhe ky personi po hynte duke lënë deven tek oborri i xhamisë. I thot profeti alayhis salam, thot, po deveja, thot. Ja kam lënë dorë Zotit, i thot. Është në dorën e Zotit deveja. Ajo, thot profeti, gabim. Lidhe deven, pastaj leje në dorë Zotit. Kjo është të vekulli, marja e masave. Por mos ta zgjatur, ta mbyll me një hadith jo pak të njohur nga të gjithë ne, po sa herë që përmendet është një hadith shumë motivues që i ngre pesh zemrat e besimtarëve sa herë që ne e përmendim të hadith, që na tregon se sa na don Allahu Xhaleshanehu dhe sa i vlerëson ata njerëz që e përmendin shpesh, që e përmendin dhe e kujtojnë Allahun Xhaleshanehu. Pra, Zoti përveç engjëllëve Keramin Katibin, pra engjëllëve shkrues që shkruajnë veprat e mira dhe të këqija, ka dhe një grup tjetër engjësh, të cilët shëtisin nëpër rruzullin tokësor. Dhe ato shikojnë, domethënë se ku është një grumbull njerëzish, për shkak që janë mbledh dhe përmendin Zotin Xhaleshanehu. Në momentin që e gjejnë, i thrasin njëri tjetrit, "Hajdeni këtu," thotë. Dhe ashtu grumbullohen te këta njerëz që e përmendin Zotin, ulen me ta derisa mbarojnë. Pastaj ngjiten në qiell engjujt. Ktu është një dialog shumë i bukur që zhvillohet midis krijuesit dhe engjujve. Kjo është një dialog që për të na mësuar ne, për të na dhënë disa mesazhe, pra se sa Zoti Xhaleshanehu e vlerëson njeriu i cili përmend dhe kujton Zotin. Dhe Zoti pastaj i pyet këto engjuj. Thot, "Çfarë po bosh në rrobat e mia ti?" thot. Edhe engjujt përgjigjen, "O i madhi Zot, rrobat e tuaj po të adhuronin ty, po të përmendin ty." "Po mirë," thot Zoti, "a më kanë parë mua ata?" "Jo," i përgjigjen engjujt, "nuk kanë parë." "Po sikur të më kishin parë," thot Zoti, "si do të veproni?" Edhe engjujt përgjigjen, "Sikur ata të kishin parë ty, përgjërimi i tyre do të ishte shumë më i madh. Adhurimi i tyre do të ishte shumë më i madh," thot. Pastaj pyetja e dytë, "Robët e mi, çfarë kërkoshin për meje?" thot. Engjujt përgjigjen, "Robët e tu kërkoshin xhenetin për teje." "Po mirë, kam parë ato xhenetin?" "Jo," i përgjigjen engjujt, "nuk e kam parë." Edhe pyet Zoti, "Po sikur ta kishin parë ato xhenetin, si do të veproni, si do të silleshin?" "Sikur ata të kishin parë xhenetin, o i madhi Zot, lutjet e tyre do të ishin të pandërprera, do të luteshin, do të përgjëroheshin shumë, thot. Pyetja e tretë, "Po mirë, për çfarë kërkojnë mbrojtje robët e mi?" Edhe engjujt përgjigjen, "Robët e tu, o i madhi Zot, kërkojnë mbrojtje nga xhehenemi." "Po mirë, e kanë parë ato xhehenemin?" pyet Allahu. "Jo," thënë një gjithë, "se kanë parë." "Po sikur ta kishin parë," thot Zoti, "si do të vepronin ata?" "Po ta kishin parë xhehenemin, ata nuk do ta kishin hiç ballën nga sejdja. Lutjet e tyre do të ishin shumë të pandërprera me sinqeritetin më të madh dhe të vazhdueshme." I përgjigjen engjujt. Atëherë Allahu xhaleshanu i thot engjujve, "Ju kam juve dëshmitar.
të gjithë ata që janë mbledhur ashtu janë të falur për meje. Aty një engjëll i thot, oj madhi Zotot, njëri prej tyre i kaloj rruga ashtu thot dhe ul, ke kë grupi, thot, i kaloj rruga thot dhe ul. Dhe Allahu Xhelashanu i thot, gjithkush që ulet me ta, nuk është i humbur. Lusim Allahu Xhelashanu të na bëj pikërisht nga këto njerëz që përmendin dhe kujtojnë Allahu Xhelashanu vazhdimisht. Lusim Allahu Xhelashanu na bëj njerëz sinqert, njerëz të kushtuar, njerëz të devotshëm, jo vetëm neve, por edhe në familjen tonë. Lusim Allahu Xhelashanu na bëj njerëz të suksesshëm në gjërat që i kënaqin Krijuesit ton. Amin.